Tana e kena vazhdu qështu me adrenalin, edhe kena hy ma thellë e ma thellë që s'kena mujt me dal. Kena menu që kena me dal, po jena tu shku sa ma poshtë e sa ma poshtë. Nashta na ka shujt një zjarr mrenda nesh për një kohë të caktume, po na ka na dhonë një dhimbje tepër të madhe në shpirt neve, familjeve tona, prindërve tonë, vllazërve, motrave. Unë personalisht jam edhe i martum, kam edhe fëmijë. Qetash, në vend që me kon afër gjirit tim familjar me i pranu vajzat e mia me i marrë prej shkollës, unë po duna mu marrë një terapi për që e kum bo një qef, e s'kom mujt jashtë me shëru vetin, sado që kam menu se kam me mujt unë drogën, vet s'ja kom mujt me dal. Kam qenë edhe nëpër klinika të tjera, që s'm kanë prit mirë, s'kam pas mikpritje, s'kam qenë i lirë me u shëru, me u shpreh, edhe s'm kanë prit në gjir ngrohtë familjar, që me thonë.